Rusia ka vendosur të ndaloj dërgesat me gas në Bullgari dhe Poloni, në akmarje ndaj sankcioneve që këto dy vende kanë vendosur ndaj oligarkëve dhe kompanive ruse. Në një njoftim që giganti shtetëror Rusi Energjisë Gazpromi ka dërguar autoritetetve polake, bëhet me dije se furnizimi me gas natyror do të ndërpritet nga mëngjesi së mërkurës. Edhe Ministria e Energjisë së Bullgarisë thotë se furnizuesi shtetëror bullgar, Bulgargaz, kishte marrë një njoftim të ngjashëm. Ministria bën me dije se për momentin nuk do të ketë kufizime në konsumin e gazit në Bullgari, e cila plotëson mbi 90% të nevojave të saj nga importet e Gazprom. Ministria bullgare shtoi se së bashku me kompaninë shtetërore të gazit kanë ndërmarrë hapa për të gjetur marrëveshje alternative për furnizim dhe shpreh habin për vendimin e Rusisë, duke thënë se të gjitha pagesat e faturave janë bërë sipas kontratës. Nga ana tjetër, Polonia ka refuzuar të paguajë në rubla duke rënë dakord me vendet e tjera të Bashkimit Evropian, që sipas kushteve të marrëveshjes së blerjes, ata mund të vazhdojnë të paguajnë në euro ose dollar. Zyrtarët polak thanë se vendi është gati të përballet me çdo ndërprerje të furnizimit me gaz përmes tubacionit Jamal.